Në rrjetet sociale po bëhen gjithnjë më të pranishme skenat e dhunës mes grupmoshave të reja dhe publikimi i tyre. Sipas psikologes Ariana Muçaj, shumë prej tyre ndjekin modelet e këngëtarëve, të cilët hedhin postime me përmbajtje të ngjashme. Por edhe prania e dhunës në familje është një tjetër faktor në sjelljet agresive të fëmijëve dhe adoleshentëve. Modelet e dhunës i kemi pothuajse të përditshme, por ajo që është shqetësuese janë pikërisht ato që ne shohim në rrjetet sociale, sepse rrjetet sociale ndiqen shumë nga të rinj, nga adoleshentët, dhe janë pikërisht ato që ata imitojnë me njëri tjetrin dhe në shumicën e rasteve i nxisin edhe si sfida midis njëri tjetrit. Në fakt, unë do të thosha që faktorët që ndikojnë dhe që ju përshtaten më shumë të rinjve në ditët e sotme, janë idhujt e tyre, këngëtarët e preferuar, të cilët në videoklipet e tyre kanë pothuajse skena të dhunshme. Videoklipe të dhunshme, ku arma është mjeti kryesor që shikohet në ato videoklipe, por mos harrojmë që kemi dhe familje problematike. Po vetë prindrit si e shohin këtë fenomen? Duhet kujdes, pra duhet një kontroll, më falë, duhet një program i veçantë për të kontrolluar fëmijët në rrjetet sociale. Është risi, është trend i ri kjo gjë, por që duhet bërë, ka ardhur koha për të ndërtuar çdo prind të ndërtojë një program të tij për të kontrolluar fëmijët në rrjetet sociale, se sot është bërë gangren. E shqetësume jam, po mundohem t'i bëj pyetje rreth rrotull, shikoj ke pak të videon, ç'a mendon, ç'a s'mendon. Nuk është se të përgjigjen, nuk është se bëjnë pjesë shumë, marrin pjesë. Shumë. Kur më jepet mundësia, e kontrolloj. Gjithmonë në fshesi. Vështirë, s'tërsi mësojnë që të vigjit me telefonën në përdu. Për psikologën Muçaj, në shumë raste prindrit nuk janë të aftë për të pasur komunikimin e dur me fëmijët e tyre, duke shkaktuar edhe një distancim. Prindit në ditët e sotme janë përkushtuar më shumë të ardhurave me materiale. Kanë harruar që cilësia dhe koha që duhet kalojnë me fëmijët, ajo koha cilësore, ndikon totalisht në sjelljen e adoleshentëve. Prindi është shembulli i fëmisë. Aty është baza, aty formohet personaliteti i fëmisë. Për aq kohë sa prindi është inekzistent dhe në ditët e sotme ne kemi shumë prindër të tillë, unë thosha që challenge-et e familja dhe pikërisht janë prindrit të parët, të cilët lënë një shenjë tek fëmia, por një shenjë e cila nuk riparohet kollaj. Rrjetet sociale dhe videot e ndryshme në internet shpesh bëhen burim që adoleshentët të marrin informacion të papërshtatshëm për moshën e tyre. Materialet të ndryshme në internet janë bërë shkak edhe për akte dhune mes fëmijëve. Si të mos mjaftonte, këto janë edhe postimet që marrin më shumë klikime dhe bëhen virale.